Agim, çelësat i kam unë! Shefkiu me Afërditën. Ka për që duket se vetëm gjithë ditën. Po, fakt, po. Lari, Lari, ec me mamin. Ec hajde më shkoj për të hongër kaj timisu. Tiramisu, o Shefki. Ti më rritë. Burri plak sillet ashtu. Unë e kuptoj që ai do ta jetojë jetën, po jo në këtë mënyrë. Pse more? Çka ka të keqe ve njeri? Ai ashtu po ndihet. Po si mor çka ka të keqe? Po ai ka goxha do vjet. Ai duhet ta jetojë jetën kohën e vet, jo të sillet si tinejxher. Po edhe ne o Agim, e ndrum stilin para pak kohësh. Dhe boll mirë ja bënëm. Prej atëherë shumë mirë po ndina. Po, po ne jemi ndryshe. Pse ndryshe? Sepse jemi ma t'rinj. Po edhe ne jemi prindër. Po nuk jemi gjyshër. Punë e madhe. Nesër mund të bëhemi edhe ne gjyshër? Çka ka lidhje kjo? Agim, le njerëzit le të jetojnë si të dojnë. Kurkujt keq s'po i bojnë. Oh, po, ku jeni be njerëz? Ku je bre Sheki? Po që, u knaqa me babën Agimit. Knaqe? Po, Kur dush ta fali. Ose e ndrojmë një golf dysh, ose e ndrojmë prindrit tu. Me golf dy, po jo me golf dysh, po thu po mi thonë që janë. Me prit fat, me prit s'bën hiç, s'bën gjë, unë i pi pres, ata pe që po vi, pe që po vi, pe që vata s'po vinë, s'po bëj. E, i lumi ti, i lumi. Je i lumi ti! Hajde, ka të që po të me. U shkoj me ku met me ky? Baba ju dhe? Shka ti mor unë? Me siguri në shtëpi. Jo, me çfarë pije, po, na kena lonë këtu, më taku? Shka? Po dhe, Ti e ke thirrë këtu, a? po dhe pse? O, sa mirë. Bash jam kureshtar, ta shoh. Ti normal? Ti apo don me ma marrë ftyrën, a? Se me ta marrë ftyrën, Agimu, Agimu, me pos një bab si ti, të në ditë veç me të kësha ne, të kësha dalë. Mirë. Dil ti, se unë po iki. Se mua po më vjen turp. Edhe mos i tregoni askujt që isha këtu. Edhe mos i tregoni askujt se ai është baba im. Që, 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 edhe ti je këtu, a? U shfa, mirë, qitë në nga një viski. Jo, jo, unë jam Qa pra ti je? Ha? Jam duke pirë birrë. E, do me plasi këtë djali jam. Kur su rrite, po ku pinë bre, burri birrë. Ha, viski, viski, viski. Hajde, gëzuar. E, more, në patali. Çfarë babe paske e s'pja di kimetin. Ah, knaq zotin ako. Ai, knaq, knaq, knaq. Ah, Oh, ho, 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 ho. A, babi? Ah, Si kalove sot? Fantazi. Ja, po ky burrit e kish një shoqni të mrekullueshme. Desa edhe Shefkiu kish përparu. Veç ky djalë jem ka me disish depresiv. S'ka drejsin ka mëre? Ja qështu nuk është konë i vogël. Nuse, ti i ke fajet. Babi, pse po më thu mu unë nuk kam faj? Nuk. O, kur së mësoj me këtë humorin tem edhe ti. Hej, babi, po po vitem. Ku e kam plakën? A, po qep. Po Po qep? mendoj, po grim, qep, po përgatit. Aj, jo ti edhe humori nuse. Aj, ku për ne paska me na heli mu kre. Ika, u shkua me pusu se jam lodh pak une. A, babi, a ke nevojë për diçka tjetër? Kom nevojë për një nuse të re. Dhe ju më boll e kom edhe qëtë plakë që e kom. Veç për një djalë më të hershëm po. Njefsha zojnë e mirë për juve nuse. Shkova. Hmm. Oh, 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 oh. Nuk po të pyes si kalove se po më tregon fytyra jote. Mirë që s'po më pyet. Ha, a e teproi shumë, a? Filloi të pinte, pastaj filloi të qeras tërë klientelën. Pastaj komplet kafja u afrua tek ai dhe u bë njeriu më i popullarizuar në kafene. Po ajo që më nervozonte më shumë të ishte se të gjithë pa përjashtim thonin, "Qenka më i ëmbël se ti." Po i ëmbël është. Që? Nejse, nejse, jo si ti. Po, ka sharm, a? Edhe sens për humor. Ua, paske ardh a? Po, mam. E, ku mbet plaku im, a? Mami u shtri të pushoj pak. E po, sigurisht, pleqt kanë nevojë me pushu. Se a mos po pushoj unë, a? e, çoni me hangër, hajde. Çka u poqa? Po natyrisht, çka po mendon ti? Çka jam unë? Çka ke gatu, mam? Fagjollo. Pasul. Pasul? Edhe pite. Pite si përpara? Si përpara. Po sa më ka marrë malli. Po për çka e ke mamin ti këtu? Që sa s'kam ngrënë. Mm. Hej, Se more po thu që sa s'ke ngrënë, po edhe unë gatuaj. Po leme se askush nuk gatun piten si mami, as pasulin. Po pse po thu kështu, po e gatuaj edhe unë pite, pasul e shumë gjëra. Le, moza pa shënderën. Çfarë gatumi, pse çka m'i ke bo djalit, e ke vyshk, e ke bo telef. Kur kurgja s'i paske pregatit. Jo, more si jo, o Agim, hej! Ma. Hmm, mam. E kjo do të thotë luftë. Kjo edhe, mirë edhe kjo, qashtu, u, u, ha, Oh, dhe... Oj, nuse, oj, nuse, qu nuse. Ha, ha, a të ditë, ha, qa po thu ti? Jo, jo, ki, kërka nuk je. Pse? Sepse po vrehësh ke. Pse? Po thua? A be drejt je hongët. Ha, sa të se, e, krejt më thujnë, ti ma shumë dukesh si nona, jo si baba. E, Oh. Aha, që po thu ti? S'ka të zëva? Oh, a të di, po bona po si nona ime, ha? Ha. A, ja, ja, çfarë nona, çfarë nona, ja, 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 si nona, i çfarë nona, ja, i kom mos të ma të hëlla. Ti edhe këmbët i ka ma me lesh. Jo, të për besë. Po the, o, u talla, o, Shefki. U talla. Se ti si gjithçka mund të bëhesh vetëm si femër, kurrë. Shefki. Po thua? Po, ki, po them. E, edhe pse Afërdit, kur kom qenë i vogël, edhe kështu shkollë, e pata lu një rol në borëbardhës, se ato qikat e klasës kishin trim. Pas pas ta po që kanë klasë heq. Oh, ja, mire ki, Afërdit, Afërdit mire ki, mire ki, qashtu, ja, mire ki, ja, s'muj me lujtë në rol, se, ja, më çfarë, dyqysh jam etablu tash. Je çka? Etablu. Je elevu, okej. Elevu, qashtu dhe qashtu, që të që tash, qashtu, qashtu. Oh, ti që s'mësove kurrë me folë shqip. Shqip, shqip, po po di, po intelektualisht s'po di. Dhe që jem, jem. Hmm. Boll pa vjen inati, boll pa vjen inati. E hiq mos vjen inati, Shefki, se është dasht ta kryesh fakultetin me kohë. Jo be për ta. Po. Agime, çka e bova e muje? Mu hera e parë që nuk po më vjen inati për diçka. Oh, shumë ma mirë që nuk na kanë ardhë. Po, be kesh. Hmm, po, shumë be, shesh, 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 po, çfarë humori kesh. E, qëre Afërdit, a je gjenital. Gjenicial thuhet o Shefki. Po po të qashtu të pit, që kë surja që po merr vesh mu, që gjenital, qashtu. Esh, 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 këtë pe dujnë, këtë pe dujnë Afërdit, esh, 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 i prejshëm, esh, si kush, esh, esh, po, e, E kish Nikoli. Shefki, qysh more po i thu komshiu tënd ashtu, Agimin e ke shokun ma të mirë, edhe pse ai të kopjon, nejse, na kopjon. Nuk është me i thonë ashtu njeriut. Po jeme se po ta pa Agimin, u e po ta, e, e kish Nikoli atje në Amerikë, ku ish me grun e vet. Për një me a? Pa de. Oke, e, apo i hipke? Se di, më ku se se di, o, te, te, më se di, o, merr të marrë me vetë. Se more marre? Që të më, Afërdit, më, më, më i se, që të me vetë më aty për grun e vetë. Kolit apo i hipte o Shefki? A, ko... Po me kolit, pa, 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 Afërdit po du me të vetë. Për çka vjen koli? Për me kullot. A, për dhe, të, he, qashtë, për dhe, he. Që më shkoj jeta me njerit pa shkollë. Mirë, a? Ka on, sa mirë jam tu ni, ja. Jo mirë, po fantazi, Ronald. Shumë smooth, shumë tepër smooth, tepër, tepër. Smooth, pse, pse, a, a u ftohët prej motorit? Jo, bre gjyshe, është shprehje e rrugës kështu. Do me thonë shumë, shumë mirë. Bravo, gjyshe. Ti je gjyshja ma e mirë në botë. Ti je gjyshja, gjyshja ma e mirë në botë. E onës. Mirë, a? Ku, që pas ka bo motorri flakt? Po, bre pa. Një botë e re fillon nga kjo derë. Kuzhina unike, praktike dhe të qëndrueshme. Dhoma dite me dizajne bashkëkohore. Mobile italiane, me elegancë dhe llojllojshmëri. Dhoma gjumi magjepse dhe funksionale. Zbulo botën e vërtetë të dyerve dhe dritareve. Bini, vlerë për shtëpinë tuaj. Ha? Ku janë ata? Po flenë si duket. Sova tiramisu. A, jo, jo, nuk mundem. Mere, mere, se shumë është bërë e mirë. Jam plot me pite me pasul të nënës. A e di sa e mirë është bërë, asnjëherë ma e mirë se sot nuk është bërë. Mere, vetëm pak provoje. Oj, grua, unë nuk po mund të lëviz, frymë s'po mund të marr. Nuk kam vend as për një kafshatë vetme. Po, a? E për piten e nanës paske vend, e për grus nuk paske, a? Është marrë malli moj për ato lloj ushqimesh? Po dhe po, ndoshta nuk është ide e keqe të braktis edhe unë, e ndoshta të merr malli mandej për ushqimet e mia. Është ide e keqe. E shumë ide e keqe është pra, se nuk të leon ty të kënaqesh hiç. Eh. Kur s'ta don, s'ta don. Nuk do shkru bre të jam i lumtur. La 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 la. A bisedove me babin? Çka? Si more për çka? Me sa di unë, ju të dy jeni të idhnu. Jemi. Jam. E pra? Prandaj do të bisedosh me të dhe ta zgjidhësh problemin. Grua, bre, nuk je në zyrë këtu. E di, çka t'u kujtu ty zyra tash. Se po sillesh me mua sikur t'isha pacient i yti. Sa mirë do t'ishte të kisha pacient. Ndoshta edhe do të kisha shëru. Po ti më ke smu. Unë të kam smu ty, a? Unë të kam smu ty, a? Dikush të ka smu ty, prindrit e tu. Më saktësisht, nëna jote. Nëna ime? Nëna ime? Gatuan shumë mirë. E unë? Edhe ti. Faleminderit. E pra, duhet bisedosh me babin sa më parë, ta zgjidhësh problemin. Nuk jeni më fëmi. Bisedo me të, tregoj çka po të mundon. Të tregoj gjitha ato që mundojnë, Edhe barkun, a? Në raport me të. Ke të drejtë. Duhet të flas me të. Oj, nuse! Nuse! Urdhno, babi? Unë nuk t'hina ty, jo, t'hina nusen teme, unë. Aha, nusen! A nuk është naltë me ty, a? Jo. Ty që? A tha që është me mua? Po mua m'u duk se tha se po vjen sipër. Më bre? Kuku? Te ka shku me dikon tjetër. Bir, më duket që nona jote po më tradhton. Çka? E, babi, jo, bre, nuk besoj, nuk duket ashtu. Jo, po, po. Ja, ka një kohë të gjatë që unë po dyshoj në te. Bile, bile një herë atje në Texas, gati e pata nzonë. Çka? Ja, po, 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 po. Po, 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 ja i kare, po, po, ja i kare më të trullar. Po, kush drejt që shko më të plaka. Ti? Ja, vallahi, bile asun, as që e shikoj, bile. Po, ka dalë me fmi, me ju ble diçka më trullar, ka dalë me fmi. A, bre, babi, po pse? Po pse të shpenzohet, nuk është dash? Nuk ka pas nevojë. Që nuk ka pas nevojë. Ka pas nevojë. Gjyshe e kanë. Edhe e duhet me dalë me ju ble fmive diçka. Mua më duhet shkoj pak në kuzhinë e po ju lë juve dyve vetëm. Bab, ne të dy duhet bisedojmë. Hajde shyqyr prej Zotit, ja Rabi. Ha. Edhe ashtu s'po folshe hiç. Ja s'po guxon prej grusë, çka dreqin ki. Bab, unë seriozisht po flas. E di fort mirë se ne të dy nuk jemi nda bash mirë. Jo, unë për vete e di shumë mirë, por ty nuk e di. E mu këtu qëndron problemi, se për mua nuk e di. Po nuk e di normal, se ti nuk po do që unë di. Ti? Më ke braktisur kur më je dashur më së shumti. Urdhno. Po, po. Më ke braktisur kur më je dashur më së shumti. Qy, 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 mos e more. Ti je një baba i papërgjegjshëm. Mo, more, qy, qy. Edhe tani po sillesh si një i tillë. A bo, a? Po, po. Po ti a di më se çka po flet, a? E di edhe e di mirë, Po. se e kam menduar gjatë madje. Qy, qy. E sa vjeç ke kur unë ty të braktisa? 30. 30. Ere, në moshën kur ma s'shumti dikuj i duhet baba, a? A? Sapo u bëra me fmi, i sapo martuar, ende pa u stabilizuar, jo, Po, a? Pse a kon dasht me nejt me t'rujt fëmijët ty, a? A? A din më ti se një jetë na ka shku t'ju rujt juve, t'ju rrit juve. Një herë rinia na shkoi në skamje, në vujtje, në robni. Sa u stabilizum pak, lindët ju, u martum, na hongët dreqi. Pastaj u dasht me ju rrit juve. Pastaj demonstratat, luftat, jeta po shkon. Edhe ne kem dëshirë me jetu jetën si sikur ti. E që maje men, kurrë, kurgjo nuk kom kursy për ty, derisa s'je bo zot i vetvetes, edhe kafshatën e gojës e kom da me ty. Përpos bakllavas. Po, valla, bakllavën ma ka kujt. Tash ma konta, bile. Veç tash kur e pash botën, kuptova se paska edhe gjëra tjera ma të mira se sa bakllava. Ma të mira dhe ma të këqija. Nejse këtu s'e kom fjalën për nonën tonde, se po na një. Unë ty të kom lënë prind, mërë. I martu me një grua të mrekullushme. Zot i vetvetes. I aftë me marrë përgjegjësi për vete edhe për familjen. Bile, bile, më duket që vonë të kam braktis, është dasht ma herët. Këtu je korit pak me babën. Pse? Që pse? Që s'ke fol një kohë gjatë me mua. Po ti? Po ti? Po dhe në qoftë se kom gabu, babë më ke, edhe baballarët gabojnë, edhe ata janë njerëz, tash ti këte besoj e di. Po, po çka po? Po unë jam më shumë se babë, edhe nuk gaboj kurrë. Po t'ja kujton se nuk më ke mungu? Po t'ja kujton se fëmijët tu, nipat e mi ma të mirët në botë nuk më kanë mungu? Jeta është e shkurt, po s'e shijove, ik shpejt. Është e vërtetë se atje në Amerikë po knaqem. Atje jam zot i vetvetes. Më duket sikur m'u ka zgjat jeta. S'kam nevojë për, për askë. Po nuk thonë kot se Amerika është vend i mundësive. Ja, këtë s'mund ta thuash se nuk ndodh edhe në Kosovë. Zgjohesh një ditë prej gjumi, lëshon televizorin, vetëm kur e sheh veten që je në pozita të larta në qeveri. Jo, qyre, unë vendin tem e dua dhe nuk them se është i keq. Por Amerika m'i ka realizu andrat e jetës. Edhe me nënën, a? E, e këtu pak kom dështu, po nejse. Vetëm një gja dije, se gjithmonë kom menu për ju, edhe pavarësisht se si je sjell me mu, unë t'dua shumë. Unë... Unë nuk të kam thirrur se... Por më ke munguar. Edhe unë të dua shumë. Atje s'kish ilaç për gra. Fatkeqësisht as atje. Që, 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 që. Paska edhe tiramisu. E... Mimoza e ka, e ka bërë për ty. A, durt t'i lumshin. Hmm, bet nuse ke ti, bet nuse. Hmm. E, mos u përlot si gratë. He, bre, po kurrë nuk do të bëhesh burrë. Po e mirë. Merre, djel, merre, a po të pëlqen? Po. Merre, merre. E që kjo gjitha, a po pëlqen? Shumë e bukur, a po të pëlqen ty? Shumë. Merre, zemër. A, bukuroshe, ty a po të pëlqen e? Po. A bjen tamam? Po. E bajsh me shumë, merre. Po gjyshe, po shumë e shtë. O, mos i këqyrni parat, mos këqyrni sa kushton, merrni, merrni. Ua, shumë e bukur që kjo, ha? Po. Pëlqen? Faleminderit. Oj, ti të lumja, të çfarë gjyshe paske, sikur të ishte baba dimër. Po, po, kjo është grua, pra sikur të ishte nënë dimër. Pse ka nënë dimër, a? Më duket se po. He, mos është more kjo vetë nënë dimri? Se ma, është e mundur, është e mundur. Vetëm ka tregu një gjysha se e ko shok atje në Amerikë Supermanin. Lumja, jo. E ja pe thullet asë. Po, në besoj që mundet me fi. Po pse më jo? Ai fluturon nëpër planete tjera, s'po fluturon dhe këtu. I gjysha për vetë Supermanin të takojnë njëra. Pak ma parë fola me te, tha se ishte shumë i zënë dhe se ndoshta vjen më vonë. Po, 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 tha, ndoshta, ndoshta ta vjen më vonë. Supermani po vjen. Gjyshe mu, a me me? A me me? Mbrëm kam parë një ëndërr të tmerrshme. Kinse isha para një auditori përplot me spektatorë. Nuk e di apo jepi apo merrja një çmim, po sido që të jetë, salla ishte përplot me njerëz. Dhe përnjëherë filluan të qeshin me mua. Nuk po kuptoja pse. U mendova normalisht në ëndërr. A thash, a thua po qeshin me barceletën time, sepse ju e dini që unë jam një humorist i paparë. Dhe përnjëherë konstatova se isha i tëri i zhveshur. Lakuriq, ashtu siç më ka lindur nëna. Përpos ca ndryshimeve të vogla, nënkuptohet. Dhe përnjëherë më doli gjumi. Në vërtet nuk më doli gjumi, po më zgjoi gruaja dhe ishte hera e parë që u gëzova që e pashë. Atë. Tërë ditën mendova dhe në fund konstatova se duhet kisha bërë ndonjë gjë për të cilën isha penduar. Kështu që të nesërmen shkova dhe i kërkova falje. Dhe u ndjeva mirë. Përnjëherë, u ndjeva i veshur. Dhe ju burra, kudo që jeni, mos ngurroni të kërkoni falje sa herë jeni të gabuar. Fundja njerëz jemi, gabojmë. Përpos meje, nënkuptohet. Nëse vetëm një herë. Oh. Kur u martova. Natën e mirë.